Jo vetëm në fundjavë, por çdo ditë i javës dhe çdo stin të vitit. Durrësi, qyteti i dytë në vend pas Tiranës, ka një situatë problematike për sa i përket trafikut rrugor. Investimet e fundit në infrastrukturë kanë sjellë rrethrotullime më të mëdha se rrugët, trotuare më të mëdha se vetë rruga. Këto bëjnë që trafiku rrugor në Durrës të jetë një kaos i vërtet. Dhe, si të mos mjafton të kjo, një tjetër problem që ndikon në këtë çështje është dhe mungesa e vendit për parkim. Të dyja anët e rrugës zihen nga mjetet të parkuara në rrugë. Disa akse rrugore si Sheshi Pranvera, stacioni i trenit, kryqëzimi i spitalit, në çdo orë të ditës kanë trafik të rënduar. Bashkia së fundmi ka bërë publik projektin për ndërtimin e parkimit në qytet, që parashikohet të zbusë trafikun e rënduar.